Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Këtë përzirje duhet apini 3 herë në ditë për 20 dhe në 30 minuta. Ajo që ju ndollë, ju befason. U thullar mollës të shtenjorë prekosh për efektin e saj dubësues, anticellulit dhe është një ullës i mirë i oreksit. Përveç kësaj u e modhës ka mjaft veti terapeutike, si ullë tensionin e gjakut lufton së mundit të fytit, qërgullimet të tretjes, lovjen, rrit metabolizmin, kurun zjerimin e venave e të tjera. Mjalti ka veti terapeutike edhe kundër obezitetit. A ju ullë kolesterolin e keq, ullë artiloskleroson dhe së mundit të tjera të zemrës, së mundit të traktit të tretjes, traktit të frimë marjes, forcon sistemin imun, është antioksidant, antioksidues, antiseptik, rigeneron lëkurër dhe sjedhë si shumë benefite në organizëm. Rekomandohet që këtë përzirë dhe apini 3 rrë në ditë për eth 20-30 minuta dhe të azjasni për 2 muaj me radhë. Konsumimi një gotë e kësaj përbërje dhe të mbaj trupin të uaj të mbrojtur edhe dhe të neutralizoj problemet që i kanosen trupit tuaj. Konsumoni një gotë të këti koktej që pregatite duke tretur dy lukë gjedhe u thumu dhe një lukë me mjajt. Për të neutralizuar shien e uthullës, mund të shtoni pak lëngë natural portokalli ose lëngë mollë. Për të parandaluar dhe luftuar celulitje, këshilohet sa më shumë fruta si do mos mollë, të pini sa më shumë u i gjaditë si dhe qajra bimor, kërëstisht ato jeshi, të cilat janë një arme mirë edhe kundur problemeve tuajat. U thula e mullës dihet se ka shumë benefite për shëndetin e njeriu, për edhe duhet të konsumohet në bazë ditore. Thjerë, shtoni 2 lukë gjë dhe u dhe në ujtë të vakët. Më pas, shtoni 2 lukë gjë dhe me mjallë dhe më pas i përzirja të së bashku. Kjo përzirja përmison shëndetin të ajtë përgjishëm dhe përmison tretjen rejtjen qarkullimin e gjaku dhe është një kombinim shumë i mirë kundër viruseve dhe infekcioneve. Nëse nuk e keni ditur, u e mollës mund të përdore si një ilaq edhe në trajtimin në e ftohjes. Nëse dëshironi të largoni ftohjen sa më shpej, në pëni një gargar me u thudhë të pastër, edhe nëse përzjeni me mjaltë, këj kombinim do të, të ketë efektet të dyfishta. U thudha e mollës është e mirë kundor dhimbjeve të kokës. Nëse dëshironi të largoni edhe dhimbje të kokës, mjafton që 2 luk me u thudhë i tresni me dy luk me mjaltë në ingot me ujë. I përzjeni mirë ta përbërës dhe konsumoni këtë pje. Kjo do të që dhimi e kokës të zhduket në disa minuta. Për mishon tensionin e lartë të gjakut. Shtoni 2 lugu uthull molle në një gotë me ujë, e konsumoni këtë pje 3 herë në ditë për të ulur tensionin e lartë të gjakut. Lodhje kronike. Me një mjalti, në një fyllxhan mialti shtoni 3 lugë gjelle uthull Vendos një këtë përzierje në një kavanoz. Konsumoni 2 lukë gjelle nga kjo përzierje përpara se të shkoni për të fjetur dhimbjet në sinus. Vendos një paku të lmonë një gotë me uj dhe konsumoni atë, dhe duhet të bëni këtë shtatë herë në ditë. Kundër djegjeve, vendos një paku të lmonë në vëndi ku keni djegje disa herë në ditë. Ju duhet të zvogëloni dhimbjet dhe, dhimbje dhe skuqet në këtë zona. Munda përdojë një kunder akneve. Përzjeni uj me uthullmove, pastroni fytyrën tuaj me këtë përzjerje tre herë në di. Munda përdojë një kundro bezitetit, Gjdo mëngjes në stomak të zbrazët, konsumoni dy gota me ujë thumullë, konsumoni të pje dhe më pas du të keni benefitet më të mira për trupin tuaj. uaj. Shia dhe aroma u thullës së mollës mund të përbëjnë një faktor pengues për përfitimet dhe vlerat e tjera të këti produkti. Por pavarësisht shies, u thullë e mollës përshkruesi një burim i rinjës së përjeqme. Shtutimet të ndryshme të cilave i referohemi ka në konfirmuar se pirja është do dit e këti lëngu e shumë të mira për trupin dhe për organizmin tonë. Por si mund të pini uthullën e mollës që të merë benefitet të saj? e saj? Uthullë e mollës ka një përmbajtje të lartë të acideve dhe mund të shkaktoj e djegësira në zonën e fytin, për pasoja jo nuk rekomanduaj që të pje direkt nga shishet. Ekspertët thonë nëse uthullë e mollës duhet të tretet në një filgjan me uj, dhe si gjëru e tretja e një dherë në dy lukë gjë dhe unë thumodhe në një filxan me ujë. Por qëfar ndodhë me organizmi nëse e merë një këtë vazhdimisht? Du të keni më pak probleme me stomakun. Uthulla e pa filtruar e modhës është e pasur me fiber që më rënë stomakun. Përveç tretjes dhe problemeve të pak me stomakun, uthulla thula të shërbej edhe si një laksativ duke zgjidhur qështit e konstipacionit. Për misë unë pahashit u të luaj mollës një në rikëthimin e kulibrave të pashit, me që në rishtë në lëkur dhe në flok. Ju mund të aplikoni atë në flok dhe gjdo mëngjes dhe në mërëmje të tretur në ujë për të marrë efektet më të mira të mundshme. E mirë kundër infekcioneve. Myku dhe infekcionet janë një reziki vazhduashën për organizmin që shpesh delja shkontrolli. U të luaj mollës përbër një kurë të mirë kundër mikut dhe vret bakterit në ndryshme në tru. E mirë kundër shqeqeri në gjohë. Studimet kanë të reguar se konsumimi u thudhe së mollës një mon nga dalësimi në tretjes dhe karbohidrateve të thjeshta, kësisoj trupja rinë të reguloj nivellin e sheqerin e gjak. Disa studime kanë zbuluar se konsumimi u thudhe së mollës para gjumit, dhe i e ullje në sheqerin e gjatë efekte gjithgjatsin dhe deri të nesërme. Të të keni më pak toksina në trup. U e mollës një në të toksifikimin e mëllqis, mi të tres në një lukë gjedhe me u e një gotë të madhe me ujë, dhe ta pini ato regullisht. Do ju ndihmoj për të rënë nga pesha. U thullaj më odhës të rritë e ngopje, sidomos nëse pijat gjaditës një vakti të pasur me karbohidrate. Ekspertët thonë nëse konsumimi ditori uthullës thullës e modhës, dimonë pakësimin e depozitave dhjamore edhe për të ndihmuar rënjen nga pesha. Pas si ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndani të atë në profilin të uaj në mënyrë që të informuhen dhe miqtë e tu. U thula e nëse është të musht, është përdorë për të trajtuar njësër probleme shëndetsore si ato edhe estetike. Kohëve të fundit ajo për përdorë e thua e se gjithmonë e më shumë. Receta naturale dhe maskat e fityrës të flokut kanë arritur kulmin. Ajo po merë përdorim të gjërë edhe në kura naturalë e madje edhe në pastrimin e shtëpijës. Ja disa nga përfitimet e dobishmet uthullës së mollës në shënde. Lehtëson të sonë të fytit. Uthulla për shkak të vetive antibakteriale dhe antifungale ka aftësit luftoj mikrobet dhe bakterie. Në igot me ujtë në ngrohtë, idhë një dy lukë me uthullë mollë. E përdor një këtë metod në formën e gargardës e gjdo dy orë dhe dhimje e fytit do të reduktohet. Lehtësoni probleme me tretjen. Nëse keni probleme me tretjen, provoni të pini një got me uaj të vakët me një lukë qaj u të mëllë. Trejtoni probleme të sinusit. U të dhe e mëllës është pasur me vitaminën B dhe vitaminën E, kalcium, kalium, magnezët të tjera. Të gjithë të element pastrojnë në mukusin dhe parandaluj në përhapje në bakterjeve. Kombinoni një got me u të mëllë për të shpëllar edhe hundët. Eliminon zbokthin. Nivellet të lartë të të aciditetit në uthull balancojnë në pahasin e kokës dhe parandalojnë në rritin e infekcioneve dhe të bakterjeve. Kombinoni gjusën filxani uthullmove në një gotë me ujë dhe shpelani kokën njerë në javë me këtë përgjerje. Heq lytha. Në një mëco pambuko e lue një lytha 2-3 në djejt dhe sa të shduken ato të rëzisht. Eliminon erën e keqët dhe këmpëve. Në një legen me të ngrohtë, idhë një një filxan me uthullmove. Kjo mënyrë do të ndihmoj dhe në minimin e erës e keqe. Neutralizon aromat e këqia në shtëpi. Në një shishe spërcuas e hithni një filxan në ufëmodhë dhe u. Spërconi shtëpin dhe në shtëpi dhe erën e keqe dhe dhe të neutralizoni e të gjitha mobiljet që ka në njëla. Gjithashtu për të si shumë benefite. U e modhës rekomandohet për ullje naturalet të sheqerë në gjatë. Nëse e mërni për para një vakti të pasur në karboidrate, uthulla nga daleson në ritmin përpunuas të stomaku dhe para në ngritje në niveleve të seqeri në gjak. Për të marë këtë përfitim, rekomandohet që të mërën 4 lukë qaj në uthull modhe për para vakteve. Uthulla duhet të përzjet me pak ujë për para se të konsumohet. Ajo ullë seqeri në gjak vetëm nëse konsumohet për para vakteve të pasura me karbohidrate. Një studim të cilit i referohemi rekomendo se një lukë gjeve më uthu më dhe mund të përdoret për të ndihmuar njërzit edhe për të rënë nga pesha. Në arkun kohër të tre muajve, konsumimi i dy lukë gjeve uthu më dhe ndihmuar njërzit të mbasin pesh dy herë më shumë. Ato mund të përzje në një gotë më uj dhe të apini për para vakteve ose dhe të hini në salata. Pas i da gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like ta shpërndani të atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.